kanë thonë, kush është më i fortë? Kështu kanë thonë, kush është më i fortë? Ka thonë, më i fortë për keve në zjarë. Zjarë, më i fortë për keve. Gjega, ja po. Kanë thonë, a ka më të fortë se zjarë? Ka thonë, ka më të fortë se zjarë? Uj. Zjarë, të qesin uj. U bo. Unë, a ka më të fortë se uj. Dishka, ka më të fortë. Ka më të fortë frima. Dhe ka të trenon detin këtë. A ke pa frima se e përplas detin për skaj. Me fortë se uj. Dhe ka më të fortë se frima. Dhe ka më të fortë se frima ka. Kodrat, prej kur frim pa ato vati për rinë ato. Nuk i kanë, nuk kanë shku ma ndej. Frima se ka që karapin ma ka Shqipnia. Së ndonë kjo. A ka më të fortë se frima. Dhe ka më të fortë se frima ka. Ma i fortë se frima, ma fortë se kodrat. Ka ma fortë se kodrat. Kur dridhët toka, a edhe kodrat i luha. A ka ma të fortë? A ka ma të fortë? Ka gjumi. Sa pali njoni ti tregoj në anite, kur u dridhët toka, pra ja valla ishë në konë të fletë. Si gjata është i toka, a dridhë kësë ka një. A thënë, a ka ma të fortë se kjo? Ka thënë, ka ma të fortë se kjo. Ma të fortë se gjumi. Kusha? Dertët, sa në të s'kam fletë tërë në zaba. Gajlët, sa në të s'kam fletë tërë në zaba. E, pse, ka pijikin e kish harru qelë. E ka harru ka pijikin qelë. Prej kuja është do tutë, prej ati shka është andej si vetë, muslimat. Njeni ka morë të spitë. Njeni ka morë të spitë. A më leku, a kështu ngreja, a kështu ngreja. Të spitë janë tre lojtë. Tre lojt të spi janë kek. Njani lojt të spi dhe ngrejat, qështu? Qështu? Fukarat, subhanallah. Subhanallah. Fukarat. Zenginat, subhanallah. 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 Trimat, subhanallah. Subhanallah. Tre lojt të spi janë kek në islam. Nuk ka që lojt të spi dhe në islam. Që to janë të spi të kek? Ta shti fukaraja s'pi ngrej heq. Zengini pi ngrej fukarave. Të mrejna. Subhanallah. Jo, me shkejë të votu me vara. A i zëngini për i gretë në spite fukaraz. Ato trimat i kanë lanë, kejt i kanë shlu në tuk. Si mund të kështu? Të tre lojt du të ngrejnë të spit, por të tre lojt dhe vendin e vetë të ngrejnë. Si ka hije të ngrejnë. Një di gjemë vlasnin, kishin ra prej malësia së thelë. Bunore i pata mamin, kishin ra prej malësies së thellin që të parën herë, prej malësies së thellin, edhe shofin minarë, kur s'kishin pa minarë një të neve, kur e shofin ishin abit me te, tha njeni prej ative di vlasnive, tha, a thu sa ka qenë të gjatë ato mjeshtri që ja kanë bërë këta, sepse kur si din se endët i gjikon prapa po, kur si nje, tha, a thu sa kanë qenë ato mjeshtri të gjatë, edhe shqyqojnë për habi, kështu, a i qëtri vla, tha, ja, tha, kështu, a i kishen pak me menqëm, kështu, tha, nuk është kusht, tha, vlovi jem, tha, me pas qenë, tha, të mjeshtrit të gjatë, tha, po, tha, po, si e kanë bënë këta, tha, e kanë bënë ratë, pas taj vetëm e kanë ngrejnë, kështu, tha, e kanë ndërtu kështu ratë, tha, një, e, kështu e kishin gjiku, pra, kusht i disendit, kështu i gjikon, u po, shkojnë në shpi, e kishin tregu këtë muhabetin e gjenë malësi, tha, ata qëtën dhe gjoj. Di vlazni këshin ra nesër me pasi, ju kishë bërë shumë merak me pa, këtë sendin e rëmullak t'i gjatë, kështu, vinë. Kur e shojnë minë? Ju kishë afru njeni bash afërnë, kur e shaj një derë, më fondë. O, tha vlovjen, po kjo paska derë, tha. Më fondë tha paska derë, edhe a e futi kokën ati, në derën. Kur e pa mrena bësh, tha u ba, tha gunar ka në e pa në qelë për pjetë. Tha që ka gunar, tha. E ke shumë vështirë. E ke shumë vështirë me njerëzit që e shofin njëse nuk e gjikojnë mirë. Po e shofin kejt islamin, po e shofin. Por ata që zdin me e gjiku mirë, që e kanë pa të parën hera, po se kanë pa fare, ato i japin një lak në koment. E kur të hish atyre mi arë spjegu sendet, pas taj ditë të batis me ta vjen. Jo du ditë të dalë, po ditë të batis. Njeni, më fali kështu, njeni ka shku të njeni misafirë. Në amxalarët e dhima gjithë qka ka në Kuran, qka ka në Hadis, por e dhima dhe qka ka në popull. Edhe këtë e dhima sëpse... A i ka dhënë me hangrë mjaltë ati. Por i ka dhënë me hangrë mjaltë në tepsi të petës. Në tepsi të pitës blët me mjaltë.
Ki miki se kish pa kur, se kish një importancë e ekzistojnë, se edhe i ka dhanë bukë të ministrit. Buka, ministri sartë, ta lishë në mjaltë, mjaltë ta merë bukër, kësë në merë mjaltë me ta. A i mjaltë ta nalë ati bukër, s'ke mund zi me nga. Sartë dush me nga, a i ta merë bukën për i do. Po kise ka ti që ka po bonë, tha, o mik, tha, qka është kjo që ma ke vu këtu? Tha, mjaltë, mjaltë, tha, mjaltë. Tha, qka është ki mjaltë, ta shtiki edhe këtë punë, se di mo. O mjaltë, tha, na kemi tha blet, i ka tha, na kemi blet. Tha, qka është ajo blet? A, tha, miza. Tha, dhe, na kemi miza. O, tha, këto janë qera, i ka tha. Mos po kupton dikur. Tha, këto janë qera, tha, këto shkojnë me kulot, tha, sa ke zonë që banë, na banë me ditë. O, tha, këto nuk shkojnë me që banë, tha, këto shkojnë vetë. Tha, e kush i bje? Tha, vetë vinë, që ti bëjë, zëtë i shpijës? Sa po dërë me iman, dhe i me spjeguaj, ala ma felë. Këto vetë shkojnë, tha, vetë vinë, o, tha, ndër që shka po të thëmë. Edhe na, tha, i kemi do, tha, na hangrëm sobë, asë dinë me dalë prej sobë, tha, veç. O, tha, qera, bre, shka mi bo, shka mi funë, shka mi bo. Sa ma shumë që të futësh ma felë, a i largohët. Rinia e tashit në moment, disponimi i të rive në moment, është kësilloj disponimi. Sa ma shumë të hesh ma thell me ta, ata të largohën andej se tutën se po hinë në islam, e po bonë të shka, po bonë shë ngërç, po shtangër. Kur tje një ashtë islam, e janë ma të lirë, ashtu. Jo, sa shë ashtu, atje je shtangë, jashtë a fejës. Kur të hesh në islam, lirohësh. Pja dini jonë. Kur të hesh mrenda, jeton i lirë. Allah e bafë në të ibadit, inshallah, lillahi, fatiha.